Një lajm I bukur dhe plot emocion vjen për të gjithë ata që ndjekin historitë e dashurisë dhe traditës shqiptare. Adem Jashari I ri ka hedhur një hap të rëndësishëm në jetën e tij personale, duke u fejuar me Ylka Tahirin, një vajzë e respektuar dhe me një të ardhme premtuese. Ylka Tahiri është e bija e inxhinierit të njohur të Trepçës, Gjevdet Tahiri, nga fshati Vllahi I Mitrovicës. E lindur dhe e rritur në Mitrovic, ajo është një shembull I përkushtimit dhe punës së palodhur. Ylka ka ndjekur studimet në fushën e mjekësisë dhe tashmë ka filluar rrugtimin e saj profesional si mantelbardh, duke kontribuar për shëndetin dhe mirëqenien e njerëzve. Dashuria mes Ylkës dhe Ademit duket se ka lullzuar natyrshëm, duke bashkuar dy të rinj me vlera dhe vizion për të ardhmen. Fejesa e tyre është pritur me shumë gëzim nga familjarët dhe miqt, të cilët kanë shprehur urimet më të sinqerta për këtë çift. Në këtë moment të veçantë, babai I Ylkës, Gjevdet Tahiri, ka ndarë një mesazh tepër emocional dhe prekës, I cili ka prekur zemrat e shumë njerëzve. Vajza ime, drita e syve të mi, urime nga zemra për fejesën tuaj. Ylka dhe Adem ju urojmë një fillim të mbar në këtë rrugtim të bukur të jetës së përbashkët. U trashëgofshi, Allahu ju dhuroft shëndet, jetë të gjatë dhe të lumtur. Qoft lidhja juaj e mbushur me dashuri, respekt dhe lumturi të pafundme. Një mesazh që reflekton dashurinë e një prindje dhe shpresën për një të ardhme të ndritur për fëmijët e tij. Ky është vetëm fillimi I një kapitulli të ri për Ylkën dhe Ademin, një rrugtim që pritet të jetë I mbushur me sfida, por mbi të gjitha me dashuri, mirëkuptim dhe përkraje të ndërsjellë. Nëse ju pëlqejnë historitë të tilla pozitive dhe frymëzuese, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të ndani mendimin tuaj në komente. Çfarë urimi do t'i dërgonit këtij çifti të ri?